Kemi e ishim me lidhjet për të konkluduar në këtë pjesë. Zotin me sot, nëse mund e të regjia me zotin Lubonja. Duhet sa më dinamike, zotin Lubonja sa më dinamike për shkak lidhjes edhe që ndoshta nuk e di sa është normale apo jo. Pra, në konkluzion të këtyre 28 orëve, në Shqipëri kanë ardhur 7 parlamentarë, burat në moshë, që deklaruan, bën ato deklarime me të cilat ju jeni bërë i njohur dhe i ditur. Çfarë mendoni pas kësaj? Ata ishin në krah të qeverisë, gati totalisht, edhe dy që quheshin si përfaqësues të zgjatjes. Ju si mendoni? Mendimi im është ky, i parë, kryesor, që ky është një moment i rëndësishëm në jetën e vendit. Domethënë, ne jemi në një rrugë kryq që ose do t'i hapim rrugën një regjimi autokrat dhe opozita do dalë jashtë loje, ose opozita mundet të kthejë shpresën tek klasa politike shqiptare mbas gjithë këtyre përvojave që kemi dhe ndërtohet një diçka që një qeverisje, një lloj politike që i shërben njerëzve. Bashkë me këtë moment që është kaq i rëndësishëm, mendoj se do të ishte dëshira ime dhe është një moment ku ndoshta shqiptarët më në fund do të emancipohen edhe ndaj ndërkombëtarokracisë, do të thënë ndaj faktit se Shqipëria dhe politikanët shqiptarë në përgjithësi kanë gjetur gjithmonë legitimitetin tek të huajt, tek mbështetja e vllajt madh Bashkimit Sovjetik, Kina, Europa, SBA-ja, ambasadorët e këtyre e tjera e tjera, se sa tek popullin shqiptar, sepse kanë bërë punë të mira për popullin shqiptar. Kështu që unë do të uroja që këtu të fokusohet ndoshta dhe opozita që të kupton dhe më në fund se ka për para një mision historik. A është apo s'është në këtë nivel opozita jonë për ta kuptuar kështu këtë çështje, këtë nuk di si ta them, po besoj se kjo është e para gjë që them si njeri që edhe di diçka nga historia e Shqipërisë, edhe kam ndjekur prej 30 vjetësh këtë kalvarin e ndërkombëtarëve që na thonë keni bërë disa hapa para, por duhet bërni edhe disa hapa tjera se Shqipëria është mirë. Domethënë, ndërkohë që sipas mendimit tim, thelbi i konfliktit që ne duhet kemi me këta ndërkombëtarët që erdhën është pikërisht kjo, sepse unë ndoqa deklaratat e tyre dhe ata përsërisin vazhdimisht shiko se ju jeni afër, jeni duke u integruar në Europë, keni bërë hapa para, por mos e bëni këtë sepse kjo do të na prish negociatat. Unë mendoj se ne nuk kemi bërë hapa para me qeverisin e Ramës, për kundrazi, po shkojmë, si shtash, drejt një autokracie, drejt kontrolit të pushtetit nga një force vetme në mënyrën më abuzive që kemi parë, sidomos gjatë këtyre 10-15 vjetëve të paktën, po them, se s'po hymë tek 97 e përpara. Dhe prandaj, po qëse këta do të ishin vërtet objektiv, po qëse vërtet do të ishin do të shikoni realitetin shqiptar, nuk do të kishin interesa të tjera nga interesat e shqiptarëve që mund të jenë interesa që nga interesat korruptive për cilat po flisni ju, deri te interesat gjeopolitike se duhet ta mbajmë këtë projektin evropian hapur, sepse duke mbajtur hapur projektin evropian 1 2 3, kupton? Ata vetë duhet të thonin që kjo është një situatë që nuk mund të pranohet Shqipëria, e jo që jeni pranë negociatave. Po si mund të jesh pranë negociatave në këtë situatë kur të del opozita? Nuk është artificiale kjo që del opozita dhe gjithë ato skandale për cilat u përmend. Pra, këtu ky është mendimi im i parë që si reflektim. Pastaj mund të hyjmë sërish në debat. Do vijojmë të flasim. Po, faleminderit zoti Bushati. Shqipërinë e vizituat si tham 7 europarlamentar dje dhe konkludimet e tyre ishin sot në një konferencë shtypi pas takimeve të gjithë politikës shqiptare. Ata thanë se zgjedhjet janë legjitime, se janë të certifikuara nga ekspertët më të mirë në botë dhe se parlamenti është legjitim. Bojkoti është i papranueshëm, sepse madje se opozita do vetëm ndryshim pushteti. Ç'thoni ju? E para punës, ky është
rangu më i ulët europian që mund të vinë në Shqipëri, dhe që nuk kanë i vendi marë. A? Do me thënë, në qovë se bëjmë një paralelizm jo më larkë, po me dy vjetë në parë, kur ishte kriza e Çadrës, në fund u morë vetë Merkeli, erdi me Kalisteri, do me thënë, niveli i zgjidhjes dhe i ndërmjetësimit që shumë i lartë. Këta janë skalion i parë. Thanë gjëra shumë të forta, po s'duhen marrë ai shumë seriozisht. Problemi është që këta që thanë këto janë në sintoni, pra ndaj u ndërhyra me zonjën Kryemadhi, janë në sintoni me gjithë qëndrimi që po mban komunitetin ndërkombëtar. Në qoftë se sot themi dy gjëra, është jo djegje mandatesh, prerë, dhe jo qeveri tranzitore. Pra, dy atut kryesore të opozitës, ata i vën kryqin 100% jo. Dhe mendoj që këtu fillon debati. A duhet i dëgjojmë këto ultimatume për jo? Unë mendoj që nuk duhet i përfillim. Nuk duhet i përfillim për një fare të thjeshtë. Sepse është në strategjinë e negocimit që kur vjen një negociator, një palë tret, goditjen e parë për të arritur marrëveshje e jep ke halka më e dobët. Qështë? Kush është halka më e dobët, është opozita. Ata tani janë në fazën ku po godasin opozitën. Po i thyen ata, ka marrëveshje. Në qovë se nuk i thyen ata, presioni do kaloj, lisharësja do përmbyset nga ana tjetër. Dhe po të shofi, 30 vjetë histori Shqipërie, ku ndërkombëtarët nuk kanë luajtur asnjëherë as arbitrin moral, as të virtytshëm. Kanë luajtur gjithmonë këtë rolin e negociatorit, që kush e ha i pari vendoset ekuilibër. Në shkrimin e vet Baba Ramo na kujtoi Leni Fisheri. Po është e njëjta histori. E mbani mend Sali Berisha në 96-ën ka bërë kërdin me zgjedhje. Po pra Leni certifikoi atë. Dhe kush ishte kulmi që i ofrua ndërkombëtarët? Vodhe shumë për sërit 20 zona që ti të ngelesh prapë në pushtet si pasoj e vjedhjes. Mile institetit për ndovet. Të vjedhesh pak më pak. Pra, gjithë negocimi që si të ulim pak vjedhjen, po ti vazhdo mba e pushtet. Këtu unë mbaj mënd u shkull, kur filloj Fatos Nano katarsisin, u shkull gjithë komuniteti Europian dhe e thoshin, atëherë doli për herë të parë kjo Madjerdi dhe Prodi tha stabilitet, stabilitet, stabilitet. Pra nuk na duhen këto punët demokratike që kërkon. Fatos Nano e rrëzoi qeverinë e Metës, u bë vet kryeministër dhe e pritsin me shumë derime në Bruksel, shkoi edhe deri në shtëpi të bardhë. Pra, problemi që kur je i dobët dhe nuk ke pushtet, ti ha goditjen e parë, pastaj shembulli më ilustrues është që ambasadori amerikan, Arvizu, pasi Sali Berisha, me Lulzim Bashën, vran 4 demonstrues në bulevard, njërit i tha burë shtetit, tjetrit i tha yllë ngjitje. Pra ti ke vlerësim nga ndërkombëtarët kur ti i ras duar të mfyt opozitës. Kështu që në këtë kuptim ti marim si arbitrat ndershëm dhe si kriterë të vërtetës, këtë leta eqë. Ata janë negociatorë. Dherë tani kishim dy palë në tavolinë, jemi bërë me tre palë. Kush palë do ketë argumenta më të forta dhe kush palë do arri të jetë më bindshme në pretendimet e saj, ajo palë do fitoj zgjedhjet. Dhe më prandaj thash në emisionin tjetër këtu, gjithë fati ndërkombëtarëve do varet. Sa me fort të jetë radikalizmi dhe dhuna e opozitës, aq më shpejt do vi zgjidhja. Sa më tolerante dhe butë tregohet opozita, aq më shumë do zgjatet zgjidhja. Procesi.